Kupa erdhën në Ferizaj, qytetin e sukseseve në handball. Dy ekipe të forta nga femrat e meshkujt, pas një përballje të suksesshme, korrën fitore e epitetin kampion të Kupës së Kosovës në handball. Kjo fitore u prit me emocione të mëdha, duart trokitje të fuqishme e ndjenjë krenarie nga qytetarët ferizajas. Gjavit Morina, udhëhet si klubit të handbollit Ferizaj, ka thënë se fitoria u takon lojtarëve që sollën fitore, teksa tha se lufta vazhdon ende për tituj të ri. Mas pohti që duhet me folë, na jemi kryesis. Ju jeni lojtarë dhe lojtare që folim. Këti këtë të regu sot vetën në teren, e këni dhonë maksimumin edhe këni pru të kupën Ferizaj. Une kam qëtë me janë dëgju fjallëve lojtarëve. Na jena servisi juve, na jena shërptur t'ju. Kryesore është të ndëgjojmë fjalët e juve. Shpresoj që dhe vite tjera do ta përsërisim sukseset e njëjtëve. Edhe duhet me ditë se lufta për kampion vazhdon ende, si për Kastriotin, si për ekipën tonë Ferizaj. Fisnik Jashari nga klubi handbollit Kastrioti tregoi se ndeshja që u zhvillua ishte burrnore, prandaj nuk ka munguar as suksese. Kjo ishte ndeshja e fundit në luftën për Kupë të Kosovës, ku edhe dulëm fitimtar pas një ndeshje shumë burrnore dhe shumë kualitative që bën dy ekipet. E çunat tonë, luanët tonë tregun kualitet, tregun forcë, tregun atë dëshirën, atë dashninë për ngjyrat e klubit tonë. Edhe sigurisht Kupa erdhën, Ferizaj Kupa erdhën qytetin ku frymon me handball në djepin e handballit kosovar në Ferizaj. Ndërsa drejtoria e kulturës rinise sportit ka përgëzuar sportistët për fitoren e merituar. Dua t'i falenderoj jashtëzakonisht shumë djemt edhe vajzat që me të vërtet na kanë bërë shumë krenar sot në qytetin e Pejës dhe me të vërtet kanë luajtur një lojë të mrekullueshme që secili po të ishte aty do të ndjejë jashtëzakonisht mirë. Ndërkaq dy kapitenët e dy klubeve kanë falenderuar tifozët për përkrajen e vazhdueshme. A ju faleminderit shumë për përkrajen. Presim edhe më tepër sepse nuk do të ndonemi me kaq. Kemi ende për të bërë. Hajde! Do të thonë kjo është fillimi. Tash e ndëgjojmë edhe Ronin se vërtet ka luftuar. Shumë emocione kam. Duke ju falenderuar kredo për angazhimin që kene bërë sot. Kena gazu që na mujë na edhe ja dole. Faleminderit kredo. Urime e juve. Pas këtij suksesi, tani vazhdojnë përgatitjet për play-off.